komenti i fjalëve të urta. Të dashur më krishtin sot lexojmë përsëri nga libri i fjalëve të urta, kapitulli 10, vargu 31 deri në fund dhe nga kapitulli 11, vargu 1 deri në vargun 12. Vargu 31 nga kapitulli 10 thotë: goja e të drejtit prodhon dituri, por gjua e qëroditur do të pritet. Pra, goja e një njëri u të mirë është si një pemë që prodhon frut diturie, dhe këtu mund flasim për frutat e shpirti qenë, dashuri, gëzim, paqe, zëmërgjërë si, ëmbërsi, mirësi, besim, vetë përmbajti. Por, të folurit që është i prishur dhe i qëroditur, i njën një pemë të keqe të pa frut që do të pritet. Dhe këtu kujtojmë fjalet që tha profeti Ioan Parendës dhe Pagëzor. Tashmë sopata u vënë në rrin të pemëve. Çdo pemë që nuk jep frut mirë do të pritet dhe do të hidhet në zjarr. Të dashur më Krishti, patjetër që të gjithë ne njerëzit kemi ardhur në këtë botë me qëllim. Dhe ashtu si një baçevan mbiet baçën e tij me pemë frutdhënëse, po ashtu edhe ne kemi ardhur në këtë jetë që të japim fruta. Por patjetër që kur një pemë nuk jep fruta, ajo nuk përmbush qëllimin dhe ajo pritet dhe bëhet druzjari. Kështu edhe i pabesi i ngjan pra asaj pemë që nuk jep fruta, edhe siç e thot Shën Joan Pagzori, pritet në rrënjë nga drejtësia e Perëndis. Vargu 32 thotë: Buzët e të drejtit njohin atë që është e pranueshme, por goja e pabesve një vetëm gjëra të çoroditura. Mund të presësh që një njeri i mirë të thotë atë që është e pranueshme. Po ashtu duhet të presësh patjetër që i pabesi di vetëm di vetëm të shtrembroj faktet dhe të flasë gjëra të çoroditura. Dhe nga kapitulli 1 vargu 1 lexojmë. peshorja e pasakt është e neveritshme për Zotin, por besimi isakt, i sakt i pëlqen. Treqtarët e pandeshëm ndonjëherë mbajnë dy lloj peshoresh. Një për të blerë dhe një për të shitur. Peshat e blerës ishin më të rënda se ç'duhet ishin, kështu ata merrin më tepër mall nga ç'paguanin. Dhe peshat e shitjes ishin më të lehta nga standardi, kështu që blerësi merrte më pak se ç'paguante. Ka praktika të pandershme në bizneset sot. Por të gjitha këto fshihen me peshore të pandershme. Pra, me etiketa që tregojnë për mall të mirë, por në të vërtetë është mall i skaduar, me afera të ndryshme për Zotin, një peshore e till, pra një standard i till tregtije është i neveritshëm. Por peshimi i sakt i pëlqen. Le ta marrim në kuptim shpirtëror këtë gjë. Pra, Zoti nuk i pëlqen vetëm peshimi nga ana e tregtisë, por çdo gjë që peshohet me arsye të shëndosh. Në probleme të ndryshme që dalin në familje dhe në shoqëri. Të dashur moshtritin, se cili për ne ka mendje ka arsye Dhe mund themi se kjo është një peshorë që Zoti na i ka dhënë për të peshuar sakt dhe drejt dhe për të dalluar të mirën nga e keqja, të vërtetën nga e gënjeshtra, të moralshmen nga e pamoralshme. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargu më poshtë. Vargu 2 thotë: "Dhe kur vjen krylartësia, vjen edhe turpi, por dituria është me njerëzit e thjeshtë." Në fillim vjen krylartësia, pastaj rënja, pastaj vjen edhe turpi këto janë të lidhura bashkë si një reaksion zinxhir. Dhe këtë në fillim fare e shikojmë tek eosfori. Ky ëngjë i agimit i cili në fillim fare u bë krye lart, pastaj pasoi rënja e tij dhe turpi i tij. Po ashtu edhe shikojmë dhe tek ëngjët rebel. Këtë gjë e shikojmë dhe tek njerëzit, të, të cilët mashtrohen nga kjo dinake, në fillim bëhen krye lart dhe pastaj kjo sjell si rënjen edhe turpin e tyre. Kërerësia është një mëkat i mall, sepse e ndan njeriu nga Perëndia, i cili pavarësisht se është i gjithë pushtetshëm, ai është i përulur, vetë Zoti Krishtot. Mësoni nga mua që jam i but dhe i përulur nga zemra. Pra, kur vetë Perëndia është i përulur, sa më tepër njeriu që është krijuar për dheu, u krijuar nga hiçi, duhet të jetë i përulur? Kështu që kur ne mi krylart ndajemi nga Zoti që është burim i jetës, dhe kjo na sjell si jo vetëm rënien, por edhe turpin. Ne pushojmë se si qeni një krijesë njerëzore normale dhe bëjmë një krijesë e deformuar, mëndërisht, shpirtërisht, por dhe fizikisht. Dhe kjo na turpron si përpara Zotit, por dhe përpara njerëzve. Por ti je i thjesht dhe i porulur e ul rrezikun e pengimit dhe të rënjes. Pra le të marrim një shembull më rrezik ka ai që hyn në majtë e një peme, se sa ai që është poshtë në tokë. Pra, ai njeriu që ka mendime të larta për veten rrezikon të bjerë dhe rënja mund të jetë shumë e madhe, kurse ai njeriu që ka mendime të përulura gjithmonë ai nuk rrezikon sepse përulësia e mbron. Prandaj dhe ursia popullore na thot se një lloj mallkimi për të uruar të keqen dikujt është të hyjë vetja në qef. Vargu 3 thotë: njerëzit e drejt u liqen nga ndeshmëria, por liksia të pabesve do t'i shkatroj ata. Ndeshmëria është siguria më e mirë. Njerëzit e drejt u liqen nga ndeshmëria, pra eci në rrugën e dur, dhe pa tjetër që nuk do pëndohen. Te kemi për shumë të ek shënjosifi dhe atës vjetër, e cili eci në rrugën e ndeshme dhe pa tjetër që kjo e lavderojët. Kurse, pa pandeshmëria të pabezve është katrimi tyre, Në këtë përshmull e kemi të jeta e magjëstarit Balaam. Vargu 4 thot: Pasurit nuk sjellin dobi ditën e zemrimit, por drejtësia të shpëton nga vdekja. Pasurit nuk mund të shmangin zemrimin e Perëndis, pra gjykimin e drejtë Perëndis. Si në këtë jetë, aq më tepër në përjetësi. Shumë njerëz mendojnë se me pasurinë që kanë mund të bëjnë për vete edhe Zotin. Por vetë Zoti Krishti thotë: që kuptim ka për njeri unë fitoj gjithë botën dhe ta unë basë prap, që farë do t'ja pështë jo njeri në shkëmbim të shpirtit tëndë. Pra, ku një njeri është për balë dhekes, a i është i varfër nga gjërat materiale. Dhe, pa që ari argjëndi nuk mund të ndimojnë atë, sepse vdekja nuk i pranon, a që më tepër edhe përëndia nuk të rriqet nga ari dhe argjëndi i kësaj botë. Kështu që pasurit e pa drejta, nuk e ndimojnë njeri dhe aq më tepër gjukimin e drejtë për Por drejtësia të shpoton nga vdekja. Drejtësia të shpoton nga vdekja edhe në këtë jetë. Një njeri që bën të drejten, ajë nuk ka armiq. Aq më tepër, edhe kur ajë të përbadhët me vdekjen fizike, ajë dë shpotoj nga vdekja shpirtëror. Që do thotë është dënimi i më që grumbullojnë pasurit pa drejta dhe e humbasin shpëtimin e tyre. Por, drejtësia të shpëton nga vdekja. Drejtësia është një rojtje kundër vdekjes së parakoshme, ta një edhe në përjetësi. Një njëri i cili ecën me drejtësi, a i nuk ka armiqë dhe nuk të rëmbet nga s'kush, por edhe ku është përbal vdekjes, vdekjes fizike, a i nuk ka frik nga vdekja shpirtërore, që është vdekja e dytë sepse drejtësia e shpëton. Zoti këtë njeri e shpëton dhe e çon në parajsë, në jetën e përjetshme. Vargu 5 thot: Drejtësia e njeriu të ndeshëm i hap rrugën, por i pabesi bie për shkak të paudësisë. Njeriu i ndeshëm që drejtohet nga drejtësia ka një rrugë të hapur, por i pabesi bie për shkak të paudësisë së tij. Paudësit janë si pengesa në rrugë, të cilat e vështisojnë rrugtimin dhe e bëjnë të pamundur dhe këtu flasim për rrugën e jetës. Vargu 6 thot: Drejtësia e njerëzve të drejtë i shiron këta, por njerëzit e pabes do të kapen nga vet liksia tyre. e tyre. Drejtësia e njerëzve të ndeshëm i shiron këta nga rreziqet të dukshme dhe të padukshme, por njerëzit e pabes do të kapen nga vet liksit e tyre. Pra, ashtu si shtam më përpara se paucit janë pengesa në rrugë, po ashtu liksia e tyre është si një lak e cila kap atë që bën të keqen. Vargu 7 thot: Kur vdes njëri i pabes, shpresa ti hum dhe shpresa e njerëzve të padrejt daravitet. Thuhet që një budalla është një njeri planet e të cilit mbarojnë në varr. Kur kapaku i arkivolit mbyllet, të gjitha shpresat e tij mbarojnë. Gjërat për cilat ai jetonte nuk janë më, dhe shpresa e begatisë së tij është zhdukur për gjithmonë. Vargu 8 thot: I drejti shtirohet nga fatkesia, por i pabesi i zëvendës. Perëndia shiron të drejtin nga fatkeqësia dhe e lejon fatkeqësinë të vinë mbi të pabesin. Për shembull, në Psalmin 33 na thuhet: "Të shumta janë idhërimet e të, të drejtëve dhe nga të gjitha do t'i shpotoj Zoti." Kurse për mëkatarët na thuhet: "Vdekja e mëkatarëve do të jetë e keq." Kemi shumë raste në shkrimin e shenjtë që na flitet për këtë gjë. Për shembull kemi tre djemtë e brejnë të cilët u shliruan nga zjari i furës në Babilonë por ekzekutuesit e tyre u dogjën nga zjarri. Vargu nën thot, me gojën e tij hipokriti shkatron të afërmin e tij, por të drejtë shirohen për shkak të disë të tyre. Një i pabes, që ka mohuar besimin ose një heretik, është një hipokrit i cili përpiqet shkatroj besimin e të afërmit të tij me dyshime dhe mohime. Pra, pabesia Erezia mund të jetë brenda familjes tonë. Fatkesish mund të jetë njëri nga bashortët, mund të jetë njëri nga vëllezërit motrat ose nga fisi. Këta njerëz përfitojnë afërsin familjare për të futur e gënjeshtra. Prandaj djalli, të dashur më Krishtin, që është babai i gënjeshtës, na afrohet me gjërat që i kemi më afër dhe i dua më shumë. Por çfarë thot akoma fjala urt, por të drejtët çlirohen për shkak të diës së tyre dia e së vërtetës i pajisë të drejtët që dallojnë gënjeshtrën dhe të ruajnë veten dhe nga të tjerë nga rrezimi. Prandaj të dashur me Krishtin është shumë e nevojshme dituria sipas Zotit. Vetë Shën Kozma një isa apostull ka thënë, nuk ka besimtar pa shkollë. Dhe gjithë neve duhet jemi të ditur jo vetëm për vete, por edhe për të tjerët. Apostull Petru në letrën e tij na thotë, shenjtroni Zotin perëndinë zemrat tuaja, dhe jeni gjithë një gati për të përgjigjur në mbrojtjen tuaj kujdo që ju kërkon shpjegime për shpresën që është në ju, por me butësi dhe me drojti. Pashdojmë dhe redzojmë në vargjet më poshtë. Vargu dhe dhjetë thotë, kur të drejtët begatojnë qyteti gëzon, por kur vdesin pabesët besët dhe gjojnë brejt më gëzimi. Dyra aste ka qyteti që shpërthen në festimet gëzushme, kur të drejtët begatojnë, sepse begatia e tyre është në dobi edhe të qytetarve dhe kur vdesin pa besë. Sepse me vdekjen e tij pushon edhe pa padrejtia. Vargu 11 thotë: "Nga bekimi i njerëzve të drejtë qyteti ngrihet, por goja e pafeve e çon në shkatrim." Bekimi i njerëzve të drejtë mund të përmblidhet ose ju referohet lutjeve të tyre që bëjnë për qytetin. Apostuli Jakobin në letrën e tij na thotë që lutja e drejtë ka shumë fuqi dhe na jep shembullin e profetit Ilia. Pra ka një përfitim të madh qyteti, banorët e tij nga sjellja prania i njerëzve të drejtë të perëndishëm. Madje Zoti Krisht të krishterët i ka treguar si kripa për botën. Pra, ata janë të pakët në numër, por janë ata që e ruajnë dhe japin shije jetës së njerëzve. Kurse mashtrimi, premtimet e shkelura, hileja dhe përdorësia e njeriu të keq mjafton për të shkatruar çdo qeverisje vendore dhe kjo është në dëm të dëgjit, të gjithë qytetit. Gjuhat, komentin e fjalve të urtën.